Në ndihma. Mirë mbrëma, faleminderit që keni ardhur. Keni parasysh aty më kanë dalë ca rrudha më shumë se që kam në të vërtetë. Kështu jam fringo fare. Na këndoj një këngë. Kush e tha? Kush e donte këngën? Është me lek. Tani Dha një lule në Ferë, Jasa man moj, lule dhe O Rini, jemi që jemi, a ja këpusim njerë, pastaj Hajde. flasim hajde. Kë do ti? Jepi ti. Dy shelege në një portë dale dale. Dy shelege në një portë dale dale. Dy shelege në një portë dale dale. O njëra beke, tjetra sorkë, dale, dale. Njëra beke, tjetra sorkë, dale. O njëra beke, tjetra sorkë, dale, more, dale. Sytë e bukura dhe të qeshura që haronin lodhjen të ftohtit. Një falënderim shumë të madh për ty e dashur motër Xhani Aurela Gaçe, që vure gishtin dhe zgjodhe Ritën nga Vlora. Të falenderoj shumë, s'kam mbaruar. Kishte diçka. Dua të them që edhe motrën e propozova vetë. Po, shumë faleminderit. Po, pra, Po ti ke një karrierë kaq si gjatë je legjendë e humorit, ndaj nuk ke nevojë për mua. Tani vdiqa fare, ua, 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 mbamëni o shokë e mi. Shumë që keni ardhur të gjithëve, e vlerësojmë shumë gjithë të interesim, gjithë të dashuri, por kjo duartrokitje sot i takon kësaj zonjës këtu sepse është kjo që e ka shkruar filmin. Është pikërisht Claudia.